Presidenti Rus Vladimir Putin ka mbërritur në Krimenë, aneksuar nga Rusia në muajin mars, për të festuar atje 69 vjetorin e fitores së sovjetikëve ndaj nazistëve në vitin 1945. Në një fjalim në Moskë, më parë gjatë ditës, Putin bëri omazhe për heronjtë e luftës së dytë botërore që dhanë jetën për të mbrojtur në këtë mënyrë atë dheun e tyre. Kancelaria gjermane Angela Merkel u shpreh një ditë më parë se do të kishte qenë keq nëse Putin do të shfrytëzonte këtë përvjetor për të vizituar Krimenë, ndërkaq bëhet e ditur se ka pasur viktima në një përplasje matosur mes ushtarëve të Ukrainës dhe filoruzve në Mariupol në lindjet e Ukrainës, por edhe në disa zona në jug. Autoritetet ukrainase bënë të ditur se fitoria sovjetike ndaj nazistëve do të kujtohej më atë një ceremonie të profilit të ulët, ndërsa autoritetet shqetësohen se aktivistët pro-rus mund të kryejnë akte dhune nëse do të kishte aktivitete më të rëndësishme për këtë datë. Putini, duke u drejtuar mira personave në sheshin e kuq gjatë paradites që zgjati më shumë se një orë, nuk e përmendi Ukrainën në fjalimin e tij. Ai tha turmës se 9 maj që njihet si dita e fitores në Rusi ishte një ditë zie për kujtesë përjetshme, sipas tij ishte dëshira e hekur të popullit sovjetik që shpëtoi Europën nga skllavëria. Është një ditë pushimi kur triumfon në këtë mënyrë forca e patriotizmit, kur të gjithë ne e kuptojmë çdo të thotë i është besnik ndaj adeut dhe se sa rëndësishme është të mbrosh interesat e tij, ka përfunduar fjalën e tij presidenti rus Vladimir Putin. Një tjetër lajmë për Vladimir Putin, I cili thye në izolimin diplomatik duke u rikthyer në skenën ndërkombëtare. Në 6 qershor do të marrë pjesë së bashku me liderët e fuqive aleate në festimet me rastin e 70 vjetorit të zbarkimit në Normandi. François Hollande konfirmoi se I kishte dërguar ftesën në Kremlin, dhe ambasadori rus në Paris konfirmoi se presidenti rus e kishte pranuar dhe do të ishte I pranishëm. Gjithsesi, zëdhënësi I Kremlinit bën të ditur se Putin nuk ka marrë ende një vendim përfundimtar, edhe pse ndoshta nuk do të gjejë rastin për të diskutuar rreth krizës që e sheh atë si Agonist shtëpia e Bart kishte bërë të ditur pak ditë më parë se nuk do të ketë asnjë takim mes presidentit amerikan Barack Obama me presidentin rus Vladimir Putin, ndërkohë që kancelaria gjermane Angela Merkel një ditë më parë ka qenë më evazive duke thënë se do të përkujtonte viktimat pavarësisht divergjencave. Me fjalë të tjera, nderohet roli I Moskës në fitoren kundër nazizmit siç bëi edhe gjatë luftës së ftohtë, ndërsa shtëpia e Bart sqaron se nuk pritet që Putin të merrte ftesë, por ai duhet që më këtë rast të trajtohet njësoj me liderët e tjerë ndërkombëtar. Lideri I Forca Italias Silvio Berlusconi ka mbërritur në orarin e duhur në Institutin e Familjes së Shenjtë në Kazano Boscone në provincën e Milanos për të nisur aktivitetin e shërbimeve sociale. Berlusconi nuk dha asnjë deklaratë për mediat, të cilat e pristin në hyrje. Lideri Forca Italias duhet shërbejë për 4 orë, por ai mund vendos qëndroj dhe më shumë, ndërkohë që masat e sigurisë së tij personale kanë qenë të shumta, pavarësisht së policisë. Por Berlusconi do të kujdeset për të moshuarit që vuajnë nga Elzamieri I pyetur një ditë më parë se si duhet përballon të këtë eksperienci. Kryeministri italian u shpreh se do ta bënte shumë mirë si çdo gjë tjetër në jetën e tij, me impenjim dhe përulësi siç kishte mësuar familja e tij. Pak para mbërritjes së tij në institut, u arrestua një person që protestonte kundër Silvio Berlusconit. Qyteti I Meksikos është lëkundur gjatë ditës së premte. Pamjet e regjistruara në selinë e televizionit shtetëror tregojnë qartë efektet e tërmetit me magnitud 6.4 të shkallës Richter që ka lëkundur kryeqytetin meksikan. Epiqendra është regjistruar në bregun e pajisorit në shtetin e Guerreros, në një thellësi prej 10 kilometrash. Mbrojtja civile kombëtare ka bërë të ditur që nuk ka pasur dëmtime, ndërsa në 18 prill një tjetër tërmet kishte goditur të njëjtën zonë. Kryeqyteti është shumë I ekspozuar ndaj rrezikut sismik. Me anë të disa autobusëve, rebelët e fundit braktisën qytetin e vjetër të Homs. Rebelët më shumë se 170 luftëtarë u pritën në dy fshatra që janë ende në duart e forcave të opozitës. Një fitore jo vetëm simbolike për presidentin sirian Bashar al-Assad, kur nuk mungoi më pak se një muaj nga zgjedhjet presidenciale të 3 qershorit që do t'i japin atij mandatin e tretë të radhës. Sipas burimeve diplomatike, Irani dhe Rusia luajtën rol thelbësor në arritjen e një marrëveshje për evakuimin në shkëmbim të lirimit të agjentëve të shërbimeve të sigurisë iraniane dhe ruse në duart e rebelëve. Vëzhguesit e Kombeve të Bashkuara shprehen se deri më tani armpushimi për respektohet ashtu siç ishte rënë dakord mes palëve. Në sheshin e krenarisë që në vitin 2011 u kthye në simbol të protestave kundër regjimit, ushtarët e Bashar al-Assadit luajtën futboll mes gërmadhave. Ushtria siriane ka rimar pothuajse kontrollin total të asaj që mbetet nga qyteti I vjetër, që dikur konsiderohej si kryeqyteti I revolucionit. Kjo është Radio Informative Albania News.